Se ka bashkëveprim dhe komunikim tashmë me institucionet e Kosovës, çka duket një njohje të paktën de facto në këtë rast të policisë Kosovës, por e njëjta pasqyrë nuk ishte kryeministër në referendumin e datës 23 prill. Referendumi dështoi pikërisht se edhe kjo pakicë serbe, ky 4%-sh, por edhe lista serbska, lista serbe ndryshe, e bojkotuan referendumin. 50 plus 1% ishte e pavlefshme dhe shifrat fakt ishin treguesi rrallë. Nga 46.556 mosgaboj pjesëmarrës, atë ditë dolën për të votuar dhe ushtruan drejtën e tyre vetëm 256 persona. Si do ja bëni me drejtimin e këtyre tre komunave? Ju dëgjova në fakt në deklaratën tuaj që thatë se nuk pas ka vullnet për të shkarkuar kryetarët, por ju njëkohshëm jeni ndërgjegjshëm që ky është një kusht edhe për sanksionet ende në fuqi të Bashkimit Evropian për Kosovën. Ne nuk mund t'ua imponojmë çndrimet ose vullnetin askujt. I kanë mbledhur 20% të votuesve secila komunë nga 4 qytetërit Kosovës për ta organizuar këtë votim të përgjithshëm, i cili me 21 prill nuk pati sukses, por nuk pati sukses për ata të cilët dëshironin që të heqin kryetarët nga zyra, jo për të tjerët. Unë besoj që e para, një numër i konsiderueshëm i serbëve janë friksuar, por një numër gjithashtu i konsiderueshëm i serbëve më shumë preferojnë këta shqiptarët që janë, se sa ata të listës serbe e traduqicit. Natyrisht që nuk mund të thonë publikisht, mirë po, ne kemi informacion që edhe tek serbët ka filluar një lloj frymarrje e re, e lirë, për jetë shoqërore me shqiptarët. Edhe ata janë përfitues të programeve të ndryshme të qeverisë së Republikës Kosovës. Sensibilitet mund të ketë, por a mund ta quajmë një ngërç sepse është një menaxhim i ngrirë i këtyre tre komunave? Zgjidhja praktike, cila do duhet ishte? Nëse Beogradi do ta dinte që mbi 50% të qytetarëve serb në këto katër komunat në veri janë për zgjedhjet e reja dhe për t'i larguar këta katër kryetarët shqiptar, atëherë do t'ju thoshte dilni. Duke e parë ata që nuk i kanë 50%, ndonë se i kanë 20%, ata ftuan në bojkot. Pra thirrje për bojkot vije nga pafuqia e tyre, e jo nga fuqia e tyre. Tash, unë jam optimist se integrimi i serbëve është në rrugë të mbarë, por jo kundër serbëve, as për asimilimin e tyre. Unë nuk kam as gatishmëri e interes, as vullnet e dëshirë që serbët të asimilohen në shqiptar. Unë jam që ata të ruajnë identitetin e tyre kombëtar, gjuhën e tyre, traditat, zakonet, e kështu me radhë. Ne nuk jemi të rrezikuar nga serbët. Nuk janë ata 40%, nuk janë as 14%, ata janë as 4%. Por rreziku është Serbia. Jo, kam përshtypjen se është çështja e rrezikut të dirigjimit, prengavjen Beogradi zyrtar dhe jo përqindja e njerëzve të cilët bashkëjetojnë me shqiptarët në këtë rast në territorin e Kosovës. E vërtet, por nuk po mund t'i dirigjoj sikur dikur, dhe personat të cilët e bënin të dhunshëm urdhrin e Beogradit, në mos të konsiderueshme, o janë burg, o kanë ikur nga Kosova. Prandaj edhe ka rënë fuqia e Serbisë mbi serbët e Kosovës. Ata kanë një fuqi edhe mëtej të friksimit, të shantazhimit. Por fuqia e cila i detyron serbët e Kosovës të bëjnë veprime të dhunshme me urdhra nga Beogradi e kundër shqiptarëve dhe shtetit Kosovës ka rënë drastikisht.